shenjtori i ditës. Më një të këtij muaji festojmë paraqitjen e Zotit tonë Jezu Krisht në tempull. Kujtimin e dëshmuet të madh Trifon nga Lampsaku i Frigjis, i cili u martirizua para vitit 251. Kujtimin e shenjtorve Perpeto, Satiro, Refkato, Saturnilo, Secundo dhe Filikitati, të cilët u martirizuan në Thuvritana të Afrikës në vitet 202-203. Kujtimin e dëshmorve Thejon bashkë me dy djemtë e tij, kujtimin e dëshmuarit Karion, kujtimin e oshënarit Petron nga Antiokia e Siris në shekullin e 4-të, kujtimin e oshënarit Vedimiano, nxënës i oshënarit Afksention nga Vithinia e Azisë së Vogël në shekullin e 5-të, kujtimin e oshënarit dhe pohuesit Timote, kujtimin atit ton Gjergji, kryepeshkop në Mitilini të ishullit Lesvos të Greqisë, dhe Murk Daviti, vëlla i tij që jetuan në Mitilini në shekullin e 9-të. Kujtimin atit ton Vasili, kryepeshkop i Selanikut të Greqisë në shekullin e 9-të dhe kujtimin e dëshmuarit të ri Anastas, pikturuesit nga qyteti Nafplio i Greqisë, i cili vdiq i varur militar në vitin 1655. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Krisht Perëndi, mëshirona dhe shpëtona. Amin. Shën Trifoni. Trifoni rriten nga një familje shumë e varfër dhe për të siguruar jetesën kulloste patat. Ai lexonte shumë shkrimet e shenjta dhe kryente rregullisht detyrimet fetare. Gjithashtu predikonte fjalën e Zotit dhe me hirin e Perëndis shëronte sëmundje të ndryshme. Perandori Gordian, kur ju sëmur vajza, e thiri për ta shëruar. Kur shenjti e shëroi, Perandori deshi që ta mbante në pallat, por Trifoni nuk pranoi dhe u largua me njëherë. Gjatë përndjekjes kundër të krishterëve nga perandori Decius, Shën Trifonin e kapën dhe e torturuan. Më në fund e ekzekutuan duke i prerë kokën me shpatë në vitin 250. Shën Trifoni është gjithashtu dhe mbrojtësi i pemtarisë dhe i bimësisë, prandaj më një shkurt besimtarët marrin ajazmën dhe spërkasin pemët e kopshtit që me ndërmjetimet e shenjtit të kenë një vit të mbarë me prodhimet bujqësore. Petrin në Galatia. Jetëshkrimin e tij e bëri Thodoriti, episkopi i Kirit, qyteti i Sirisë. Kur ishte i vogël Thodoriti, shenjti e merrte në prerë dhe i jepte rrush për të ngrënë. Origjina e tij ishte nga krajina e Ankaras, që në moshën 7 vjeç u larguan nga shtëpia dhe filloi ushtrimin deri në moshën 99 vjeç kur ai fjeti. Pasi luftoi shpirtërisht në vendin e vet, bëri pelegrinazh në vendet e shenjta dhe pastaj u vendos në një varë në Antiokit të Sirisë. Antiokia pra u bë dhe u i tij dytë nga që njerëzit ishin perënditashës. Njëherë në dy ditë hante pak bukë, pranoj të marrë afër vetis një njerit të demonisuar, të cilin e kishte çliruar nga demonët. Tek ai shkoi edhe e ëma e Theodoritit, së cilës i ishte dëmtuar syri. Ajo ishte e re, ekspozonte temase pamjen e saj të jashtme dhe stolisej me arë. E shëroi, siç kishte shëruar tashmë dhe një aristokrat i tjetër, por më parë i tha: "Nëse një piktor i paaftë korrigjon gjoja, një vepër të një piktori të talentuar, a nuk do të zemërohet ky i fundit? Perëndia bija ime, i ndinjohet që ju lyheni. Është njësoj sikur të akuzoni se nuk mund t'ju bëj të bukura.
ju formon për interesin tuaj që të mos keni lavdidashti të reme ose që të mos skandalizoni. E reja u korrigjua përgjithmonë. Një tjetër histori çliroi një kuzhinier nga një demon të cilin më parë e detyroi të fliste të pohonte ç'kishte ngjarë. Ky kuzhinier duke bërë shaka dhe duke u hequr si mur, çliroonte gjoja shërbëtorët nga demonët. Ato kishin siguruar se murgjit nxorën demonët. Pra djalli i hyri kuzhinierit për të parë nëse ndonjë murg do të mund ta dëbonte dhe u bind faktikisht e dëboi pra oshënari. Tjetër ngjarje, një shërbëtore u arratis dhe u bë askete, ndërka që zotëria i saj, një general i dhën pas femrave, e riktheu, por ai u verbua kur do t'i prishte virgjërinë. Ai më pas u sëmur nga një kancer i dhimbshëm i gjirit. Lehtësoi vetëm kur thërriste dhe vinte shenjtit derisa ajo vdiq. Petri vizitoi gjithashtu dhe shëroi nënën e Theodoritit, e cila sapo e kishte lindur dhe do të vdiste nga ethet e Lehonis. Njëherë tjetër, preu në mes rripin e ditë gjërë, gjysmën e të cilit u adha atyre. Kur sëmureshin ata vetë ose të tjerët, e vendosin atë mbi vete dhe shëroheshin, derisa një i shëruar, të cilit i kishin dhënë rripin, e mbajti përgjithmonë duke u treguar mos mirënjohës. Pra Petri shumë rekullibërës ndërtohet edhe më 25 nëntor dhe gjithashtu quhet isikaist. Dëgjuat, shenjtori i ditës.